Ambasadori i OSBE-s në Tiranë Robert Bosch ka nxitur qytetarët që të shpejtojnë aplikimin e pajisjes me dokumentat e rinj të identifikimit. I shoqëruar nga zëvendës ministri i Brendshëm Ferdinand Poni, zoti Bosch ishte në mini bashki numër 7 në kryeqytet për të parë nga afër ecurinë e këtij procesi, ku theksoi se pajisja me letër njoftimet elektronike është e vetmja mënyrë e shprehjes së vullnetit demokratik në zgjedhjet e qershorit. So it seems that the people are not coming fast enough. Me sa duket njerëzit nuk po vinë ai shpejt sa duhet për të pajisur me kartat e identitetit. Me sa shoh këtu ka shumë më tepër kapacitet se sa për ata që po vinë. Ne si OSBE jemi të interesuar për të pasur zgjedhje të mira. Për këtë arsye ne interesohemi që njerëzit të vinë sa më shpejt për të pajisur me kartat e identitetit. Pash procesin, dhe ai nuk zgjaste më shumë se 5 minuta. Kështu që nuk ka arsye për të mos ardhur. Prandaj bëj thirrje banorëve të kësaj njësie dhe të gjithë vendit që të vinë sa më shpejt që të jetë mundur për të përmbushur detyrat e tyre si qytetar të këtij vendi, sepse të votuarit është detyrë në një vend demokratik. Nga ana e tij, zëvendës ministri i Brendshëm Poni theksoi se procesi i aplikimit do të përfundojë deri më datën 15 mars dhe akuzoi opozitën se po deformon këtë proces. 15 marsi do të përmbyll të gjitha njësit mbi 5000 banorë dhe ngelen njësit shumë të vogla që besoj do të vazhdohet në përputhje me hapat në një kohë shumë të shpejtë. Do të thosha më mirë që ju të citoni sistemet e hapura dhe të implementuara se sa themi në rastin më të mirë po e quaj një informacion të pabazuar ndoshta edhe nga opozita. Procesi i aplikimit me letër njoftime elektronike shtrihet në 100 bashki, njësi bashkiake e komuna. Ndërkaq në Tiranë ka nisur prej ditësh lëshimi i letër njoftimeve dhe brenda muajit mars, shpërndarja do të nisë në të gjitha zyrat e posaçme në mbar vendin.